Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit. Hani një vezë në mëngjes dhe nuk do të besoni çfarë do t'ju ndodhë. Ta nisësh ditën me një vezë të zjerë mundet të shkaktojë reduktimin e rrezikut nga prekja prej sëmundjeve kardiovaskulare dhe këtë e konfirmojnë mjekët në Kinë që kanë kryer një studim. Vezët janë një burim thelbësor i kolesterolit ushqyes, por përmbajnë proteinat të cilësisë së lartë si edhe përmbajnë substanca bioaktive si fosfolipidet dhe karotenoidet. Studimi ka analizuar veçanërisht personat të cilët hanin maksimalisht një vezë në ditë. Sipas tij, ata të cilët kishin frekuencë konsumi të vezëve e minimizonin rrezikun e goditjeve ishemike në tru me 26%. Për më tepër është vënë re një ulje e rrezikut me 12% ndaj sëmundjeve kardiovaskulare për personat të cilët konsumojnë 5 vezë në javë. Vezët gjithashtu konsiderohen si baza e çdo mëngjesi anën banë botës, për një kohë të gjatë nuk ka qenë kështu. Në fakt, mëngjesi nuk konceptohet dot pa vezë, të zjera apo të skuqura qofshin. Aroma e vezëve mundet që të jetë pa durueshme për disa, ndërsa për të tjerë përçon imazhin e një mëngjesi të hareshëm dhe të bollshëm me familjen. Veza gjithashtu është e përcaktuar të hahet në mëngjes. Një traditë kjo e trashëguar nga brezi në brez për arsye të panjohura deri më tani. Përse han vezë në mëngjes? E para, njerëzimi ka ngrënë vezë shpendësh dhe kafshësh në çdo epokë. Në rastin e pulës, kjo e fundit nisi të bëhej pjesë e çdo shtëpie që në vitet 7500 para Krishtit. E njëjta gjë nuk mund të thuhet për vaktin e mëngjesit. Romakët e lashtë e nisnin ditën duke ngrënë bukë, djath, ullin, sallata, vezë, fruta të thata dhe mishra të ftohtë. Ideja e të ngrënurit vezë në mëngjes u rishfaq në Evropë në vitin 1620 nga mjeku Tobias Wenner, i cili sugjeronte se ngrënja e vezëve në mëngjes ishte një ide shumë e mirë. Wenner krijoi edhe librin e parë të recetave në botë. Një teori tjetër shpjegon se duke qenë se pulat i bëjnë vezët në të gdhirë, fermerët nuk kishin zgjidhje tjetër veç se t'i hanin ato në mëngjes. Me kalimin e viteve, evropianët e shtynë darkën në orë të vona, gjë që lindi nevojën për një vakt tjetër më të hershëm. Kësisoj mëngjesi u kthye në një vakt të pakundërshtueshëm në fillimet e viteve 1800 dhe veza u bë protagonistja kryesore sidomos për klasën punëtore të cilat kishin nevojë për energji, protein dhe yndyrë, ndër të tjera për klasën punëtore veza ishte një alternativë më e lirë proteinës që ofronte mishi, që për shumë ishte i papërballueshëm. Këto janë arsyet pse duhet të hani vezë në mëngjes. Shumë njerëz mendojnë se produktet si tërshëra janë zgjidhja më e mirë për vaktin e parë të ditës, por ky është një koncept i gabuar. Vezët janë të shishme dhe duhet të jenë pjesë e vaktit të mëngjesit. Ato përmbajnë shumë proteina dhe ndihmojnë gjithashtu edhe në uljen e rrezikut të shtimit në peshë në krahasim me vaktet e tjera që shumica e njerëzve zgjedhin si mëngjes. Këto janë arsyet e vlefshme se pse vezët duhet të jenë gjithmonë pjesë e mëngjesit tuaj. Vezët ju bëjnë juve të ndiheni të ngopur për më gjatë. Proteinat dhe yndyrat tek vezët ndihmojnë në ruajtjen e niveleve të energjisë duke ju mbajtur juve të ngopur për më gjatë. Ndihmojnë në humbjen e peshës. Studimet kanë treguar se njerëzit që hanë vezë për mëngjes kanë më shumë gjasa të humbasin peshë se sa ata që han bukë apo diçka tjetër për mëngjes. Janë një burim i madh i proteinave. Vezët janë një nga burimet më të mira të proteinave që do të thotë se ato përmbajnë të gjitha aminoacidet thelbësore që u duhet të marrin
nga regjimet tona ushqimore. Rekomandohet të konsumoni të paktën një vezë në ditë për të pasur një regjim ushqimor të ekuilibruar. Vezët janë të lira. Në krahasim me ushqimet e tjera të pasura me proteina të larta si mishi i kuq, vezët janë më të lira dhe mund të gjenden lehtësisht kudo. Ato nuk e përkeqësojnë gjithashtu kolesterolin. Edhe pse është e vërtet që vezët përmbajnë një sasi të konsiderueshme të kolesterolit, studimet të fundit tregojnë se kjo gjithashtu nuk ndikon në përkeqësimin e niveleve të kolesterolit. Ndihmon në zhvillimin e trurit dhe të kujtesës. Vezët përmbajnë kolin, një lëndë ushqyese e cila stimulon në zhvillimin dhe funksionin e trurit. Gjithashtu, konsumi i tyre përmirëson kujtesën dhe vigjilencën. Mbrojnë shikimin tuaj. Dy antioksidantë të pranishëm tek vezat si luteina dhe zeaksantin lidhen me mbrojtjen e syve nga dëmtimet ndaj ekspozimit në rrezet e dëmshme të diellit. Gjithashtu, konsumimi i tyre mundet që të ulë edhe rrezikun e mundësisë për të zhvilluar katarakt në pleqëri. Veza është padyshim përbërësi kryesor i një mëngjesi të shëndetshëm. Një nga mënyrat më të zakonshme të konsumimit të vezës është sigurisht përgatitja e saj në formën e zjerë, por cilat janë vlerat e vezës së zjerë dhe çfarë i ndodh organizmit kur ajo konsumohet e zjerë. Këtu ne do t'ju njohim me përfitimet shëndetësore të vezës së zjerë dhe ndikimin e saj në organizëm. Veza përmban 210 mg kolesterol. Zjerja konsiderohet mënyra më e sigurt për gatim sepse yndyrat që përdorni në skuqe rrisin kolesterolin në organizëm. Ekspertët thonë se vezët janë të mira për shëndetin dhe një i rritur mundet të hajë një vezë në ditë pa u shqetësuar shumë për kolesterolin. Sipas të dhënave, ngrënia e vezës në mëngjes si pjesë e një regjimi të kujdesshëm shëndetësor mundet ju ndihmojë që të humbisni në peshë. Yndyrat e mira. Vezët e zjera nxisin krijimin e yndyrave të mira të cilat ndihmojnë në ruajtjen e nivelit të kolesterolit në gjak, ndërsa ato gjithashtu ulin edhe rrezikun e problemeve dhe sëmundjeve të zemrës. Gjithashtu, këto yndyra të shëndetshme për shëndetin e zemrës ndikojnë gjithashtu në rregullimin e nivelit të insulinës në gjak dhe përrjedhojnë nivelin e sheqerit në gjak. Proteinat, vezët e zjera natyralisht përmbajnë një nivel të lartë të proteinave. Organizmi juaj ka nevojë për proteina për forcimin e muskujve. Por mbi të gjitha proteinat ndihmojnë të gjitha organet e trupit dhe mundësojnë një strukturë të posaçme mbrojtëse në muret e qelizave. Shëndeti i syve. Një nga vitaminat më të rëndësishme tek veza është vitamina A. Kjo vitamin është elbësore në ndihmën që i ofron retinës së syve për thithjen e dritës, mbron membranat dhe ulë rrezikun e prekjes nga dobësimi i shikimit apo verbëria. Kocka të forta. Vezët e zjera janë të pasura me vitamin D, vitamin e cila është rëndësishme për kocka dhe dhëmb të fortë gjithashtu. Vitamina D mundëson kockave për thithjen e kalciumit dhe rregullon nivelet e kalciumit në gjak. Ky proces garanton që skeleti i trupit të marrë sasinë e duhur të kalciumit për të qenë i fortë. Mirë po, duhet të keni parasysh se këto receta nuk kanë për qëllim të zëvendësojnë ilaçet e përshkruara nga mjeku. Para se të provoni këto receta të mjekësisë alternative, ne ju sugjerojmë që të këshilloheni më parë me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni videot tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e patë videon ton. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.